Kryetaria e Parlamentit Elisa Spyropali kërkon zbatimin e marrëveshjes së orit për përdorimin e gjuhës shqipe si gjuhë dytëzyrtare në Maqedoninë e Veriut. Brenda pak ditësh, gjykata kushtetuese në vendin fqinj pritet të shprehet lidhur me padinë e bërë për ligjin e gjuhëve, për të cilën vetë kryetari i gjykatës ka deklaruar se ka një kaos juridik në të, duke nënkuptuar dhe shfuqizimin e disa prej neneve që e bëjnë shqipen gjuhë të dytëzyrtare. Ndaj në vizitën e saj të parë në Shkup, Spyropali pas takimit me homologun Afrim Gashi kërkon zyrtarisht që ligji që është në fuqi të zbatohet plotësisht. Ne prisim me besim dhe shpresojmë që të zbatohet plotësisht ligji për gjuhat. Gjuha shqipe është e shenjtë dhe ka të bëjë me thelbin e identitetit tonë. Cënimi i saj në çdo formë dhe më shumë dhe cënon identitetin tonë që ne ofrojmë në këtë botë të madhe si vlerën tonë. Njohim dhe mirë kuptojmë shqetësimet për ndryshimet e mundshme, varësisht vendimit të prritshëm të gjykatës kushtetuese. Por presim që kjo të ketë zgjidhje sipas klimës që dikton marrëveshja kuadër e ohrit. Gjatë vizitës në Shkup, Spyropali u prit edhe nga kryeministri Mickovski, por u takua dhe me Ali Ahmetin e Talat Xhaferin si dhe kryetarin e LSDM-s, Venko Filipçe.